Enti shtetëror për revizionin njofton pjesëmarrësit në fushatën për zgjedhje lokale 2020-2024 zuar në KSZ propozimin për miratimin e vendimit për ndërprerjen e pakesës së mjeteve nga buxheti shtetëror për kompenzimin e harximeve për financimin e fushatës zgjedhore, ka njoftuar nga enti shtetëror për revizion. Propozimi ka të bëjë me ato pjesëmarrës në fushatën zgjedhore që në entin shtetëror për revizion në afatin ligjor nuk e kanë dorëzuar me përmbajtje sipas rregullave raportin me formularin për donacionet e pranuara në llogarinë e transaksionit, me çka kanë shkelur kodin zgjedhor. 84 nga gjithsej 122 pjesëmarrës në fushatën zgjedhore nuk kanë vepruar sipas detyrimeve ligjore. 64 nuk e kanë dorëzuar raportin në afatin ligjor, kurse 20 pjesëmarrës nuk e ka ndorëzuar raportin me përmbajtje sipas ligjit.